Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Habit mjeku me fjalët e ti, nëse doni të jetoni 100 vjet, pini vaj ulliri çdo ditë. Konsumimi një luke, vaj ulliri në ditë ju ndihmon që të jetoni më gjatë. Vaj ullirit është një element kyç i dietës mesdhetare për një shëndet të mirë. Prej shumë kohësh rekomandohet si shumë i dobishëm për shëndetin. Dhe mjekja Sara Brewer dhe dietologja Juliet Kellogg thonë se vaj ullirit ju shton disa vite në jetën tuaj. Ata thonë se përbërësi i zakonshëm i gatimit përmban antioksidant të cilët munden që të ndihmojnë për të parandaluar ose edhe për të ngadalësuar gjithashtu rritjen e sëmundjeve të këqija, si edhe për të zvogëluar rrezikun e sulmeve në zemër dhe disa prej sëmundjeve më të zakonshme në botë. Gjithashtu mundet që të zvogëloj efekte dëmtuese të kolesterolit, presionit të gjakut dhe të sëmundjeve të cilat lidhen me moshën si edhe përmirësoj funksionin njohës. Thonë ekspertët, pretendimet të tyre njëkohësisht i shtohen viteve të provave shkencore, të cilat sugjerojnë se vaj ullirit mundet që të ndihmoj njerëzit që të shmangin sëmundjet e këqija. Vaj ullirit ka shumë kalori, kështu që ai duhet që të përdoret me kufizim. Mjekët sugjerojnë një luk gjelle në ditë. Gjithashtu përmban vitaminën E, e cila e mban lëkurën tuaj dhe sytë tepër të shëndetshëm dhe njëkohësisht forcon sistemin tuaj imunitar. Ja çfarë ndodh nëse konsumoni vaj ulliri çdo ditë? Të shumtë janë ata të cilët nuk e konsumojnë yndyrën, pasi e mendojnë atë si tepër të dëmshme. Të gjithë e pëlqejnë vajin e ullirit, sidomos kur ai është ekstra i pastër ose kur ju e prodhoni vetë. Ne këtu do t'ju sillim të mira që i sjell organizmit vaj i ullirit, prandaj nuk duhet që ta humbisni. Vaj i ullirit është i pasur në yndyra tepër të shëndetshme. Vaj ullirit është një vaj natural i nxjerrë nga ulliri. Rreth 24% e vajit është i përbërë nga yndyra të ngopura dhe njëkohësisht omega 6 dhe acide yndyrore omega 3, por acide yndyror në vajin e ullirit është jashtëzakonisht i shëndetshëm dhe njëkohësisht ai ndihmon edhe në reduktimin e inflamacionit dhe gjithashtu shëron sëmundjet e këqija. Vaji i ullirit përmban sasi të mëdha të antioksidantëve. Gjithashtu duhet të dini se vaji i ullirit ekstra i pastër ka mjaft ushqyes dhe për të rëndësishëm për shëndetin. Përveç acideve të tij yndyrore dhe tepër të dobishme, ai përmban sasi të mëdha të vitaminës E dhe K. Antioksidantur e gjendur tek vaji i ullirit ndihmojnë në luftën e sëmundjeve serioze. Ato munden të luftojnë gjithashtu inflamimin dhe njëkohësisht parandalojnë rritjen e kolesterolit në gjak, mbrojnë zemrën tuaj nga sëmundjet. Parandalon goditjen në zemër. Sipas informacioneve, vaji i ullirit, kur gjaku mpikse dhe çrregullohet, ai nuk mundet që të shkojë në tru, por gjithashtu as edhe në zemër dhe përpasoj shumë njerëz pësojnë sulme në zemër. Një studim ka zbuluar se kombinimi i vajit të ullirit, i cili ishte një burim i mirë i yndyrave tepër të shëndetshme, ulte kështu rrezikun e dëmtimit dhe mpikse së gjakut në zemër. Njëkohësisht nuk shton dhe as nuk humbet në pesh. Më në fund një lajm i mirë për të gjithë ju. Në qoftë se hani vaj ulliri, ju as nuk do të dobësoni dhe as nuk do të shëndosheni.
trupi juaj do të jetë po njësoj. Studime të shumta të cilat janë të lidhura me modele dietike mesdhetare të pasura me vaj ulliri, me efektet e favorshme në pjesën e më të rëndësishme të trupit, si pas studimeve konsumimi i vaj të ullirit nuk qon në shtimin në pesh, prandaj ne ju sugjerojmë që ta konsumoni atë pas edhe një problem. Lufton gjithashtu sëmundjen e Alzheimer. Sëmundja e Alzheimer është një kohësisht sëmundja më e zakonshme neurodegenerative në botë. Një nga karakteristikat kyçe të saj është gjithashtu edhe ndërtimi i të ashtë quajturës plaka amiloide beta brenda qelizave të trurit. Një studim i kryer së fundmi u zbulua se vaj ullirit munde që të ndihmoj gjithashtu në heqen e këtyre plakave nga qelizat e trurit. Zvogëlon në rrezikun nga diabeti tipit 2. Si pas studimeve, vaj ullirit ka një efekt mahnitës në mbajtjen në kontrol të sheqerit në gjak dhe ndjeshmërin nda insulinës. Vaj ullirit gjithashtu ullë rrezikun e zhvillimit të diabetit të tipit 2 me mbi 20%. Antioksidantët në vajin e ullirit kanë veti kundër sëmundjeve të këqija. Ka veti antibakteriale, si pas informacioneve, vaji ullirit përmban shumë lëndë ushqyese të cilat munden që të pengojnë ose të vrasin bakteret e dëmshme. Një bakteri dëmshëm është edhe ai i cili jeton në stomak dhe njëkohësisht munde që të shkaktoj ulçërën e stomakut. Vaji ullirit ka përfitime të jashtëzakonshme luftuese ndaj këtij bakteri. Edhe në qoftë se një njeri konsumon në rreth 30 gram vaj ulliri në ditë, infeksionet në stomak dhe në trup do të eliminohen. Ndihmon në ulljen e peshës. Një nga karakteristikat e tij kryesore dhe më të rëndësishme është se vaji zbërthen yndyrën përmes qelizave tuaja yndyrore të trupit, pasi acidet yndyrore të pangopura që ai përmban zëvëndësojnë acidet yndyrore të ngopura. Kështu, përveç se ndihmon në ulljen e peshës, ndihmon edhe në rregullimin e insulinës. Lufton sëmundjen e Alzheimerit. Duket kaq e mrekullueshme, fal acideve yndyrore, mono të pangopura të cilat gjenden në vajin e ullirit dhe që parandalojnë dobëstimin e trurit dhe luftojnë zhvillimin e sëmundjeve të cilat të reduktojnë aftësitë perceptuese si Alzheimer. Është efektiv kundër plakjes. Nuk është rastësi që vaji ullirit është një përbërës kyç në shumë maska bukurie kundër plakjes. Ka të bëj me faktin se vitamina A, D dhe E dhe K të cila gjenden në vajin e ullirit ndihmojnë në mbrojtjen kundër radikaleve të lira dhe nga oksidimi i qelizave që do të thotë se funksionon gjithashtu si antiplakje. Është i shëndetshëm për gratë shtatzëna. Të ushqyerit e një gruaje me vaj ulliri gjatë shtatzanisë i jep foshnjës kushtet më të mira promovuese për rritjen dhe përmirëson reflekset psikomotore të foshnjës dhe i jep atij përfitime zhvëllimore. Është një qetësues natyral kundër dhimbjeve. Siç kanë treguar ulumtimet, të vaji ullirit përmban substanca me veti antiinflamatore që do të thotë se munde që të veproj edhe si një qetësues natyral kundër dhimbjeve. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.